U pyet se kur do e bëjnë dasmen. Reja e Mihrijes i e përgjigjen se askush nuk e priste. Tringa, vajza e njohur e këngëtare se mirë njohur Mihrije Braha, ka shprehur mendimin e saj në lidhje me një pyetje të zakonshme nga ndjekësit, nëse ajo dhe partneri i saj planifikojnë të bëjnë një dasëm. Në një bisedë të hapur me fonsat e saj në rrjetet sociale, Tringa zbuloi se për momentin ata preferojnë të mbesin me kujtimet e bukura të fejesës së tyre, duke theksuar se nuk kanë në plan të organizojnë një dasme. Kjo përgjigje ka tërhequr vëmendjen e shumë djeksve, të cilët e mbështesin vendimin e saj dhe e vlerësojnë çësjen e saj realistje ndaj marrëdhënies. Tringa shpjegoi se ajo dhe partneri i saj ndihen të plotësuar dhe të lumtur në marrëdhënien e tyre dhe nuk e ndjejnë nevojën për një ceremoni tradicionale të dasmës për të forcuar lidhjen e tyre. Ky vendim pasqyron një trend në rritje në mes të rinjve të cilët shpesh zgjidhin të përqendrohen në përjetimet dhe lidhjet emocionale përpara formaliteteve tradicionale. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.